Komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin Oliver Varhelyi deklaron se Brukseli është i gatshëm ta përshpejtojë procesin antarësimit nëse vendet e Ballkanit Perëndimor përshpejtojnë përmbushjen e reformave. Deklarata që vjen një ditë përpara samitit të Tiranës, Varhelyi ka bërë në emisionin Global Conversation në Euronews. Unë ju lë në shoqërinë e kësaj interviste, bashkë ndajmë këtu, natën e mirë. I ftuari im për Global Conversation është Oliver Varhelyi, komisioneri i Bashkimit Evropian për zgjerimin dhe fqinjësinë e mirë. Ne jemi në Bruksel përpara samitit BE Ballkanit Perëndimor dhe do të përpiqemi të kuptojmë se si po ecën procesi i zgjerimit. Komisioner Varhelyi, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit juve që më ftuat. Së pari do doja të dija përse në kohë kaq të vështira me luftën në Ukrainë dhe krizën energjetike, zgjerimi me Ballkanin Perëndimor duhet të jetë prioritet për Bashkimin Evropian. I think if there is one positive outcome of this war, if there is any, that is... Mendoj se nëse ka një pasojë pozitive nga kjo luftë, nëse ka, ajo është padyshim përforcimi i nevojës për të zgjeruar Bashkimin Evropian. We have seen that the three countries who have applied for membership, who are the most... Ne kemi parë se 3 vendet që kanë aplikuar për antarësim, që janë dhe më të prekurat nga lufta e Rusisë në Ukrainë, kanë vendosur ta bëjnë menjëherë këtë aplikim, sepse e shohin antarësimin në BE si mjetin e vetëm afatgjatë dhe garancinë e vetme për një paqe afatgjatë, për siguri dhe prosperitet. Long-term tool and possibility and guarantee for long-term peace, security and prosperity. And this is why... Kjo është arsyeja përse tani është shumë i qartë se nëse Evropa kërkon të krijojë paqen e saj afatgjatë, sigurinë dhe prosperitetin, duhet të zgjerohet, sepse nëse rajoni që rrethon BE-n nuk është pjesë e BE-s, atëherë është e qartë se lufta do të rrisë cënueshmërinë e këtij rajoni. Is not part of the European Union, it is clear that the vulnerabilities of these regions will only increase. And this is why I think... Kjo është arsyeja përse mendoj se kjo luftë i ka treguar BE-s se është në interesin ton të zgjerohet me Ballkanin Perëndimor dhe më vonë me partneritetin me vendet lindore. Çfarë do t'i sjellë samiti që do të mbahet në Tiranë këtij procesi? I think there is always one very important element that we keep on. Mendoj se ka një element shumë të rëndësishëm që ne vazhdojmë ta harrojmë, ai që duhet të mbajmë partnerët e Ballkanit Perëndimor të rësisht të përfshirë në debatet tona. Në këtë mënyrë ne mund të flasim për çështjet që na shqetësojnë të gjithëve. We can talk about those issues that are pressing all of us, those issues that are challenges for the both of us. Këto çështje përbëjnë sfida për të dyja palët, për shembull, energjia. Kriza energjetike në Evropë nuk ka kufi. Një krizë ngjashme është ajo e emigracionit nga Ballkani Perëndimor. Jemi në një sfidë së bashku pasi presioni nga emigracioni që vjen nga aksi Ballkanas është presion për Evropën. Mund të vazhdoj me shumë arsye të tjera. And I can go on and on and on. But there are also practicable things that we can do. Por ka edhe gjëra të tjera të cilat ne mund t'i bëjmë me vendet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të avancojmë pjesëmarrjen e tyre në shumë nga politikat evropiane. Of our European policies. For example, we hope to sign the roaming agreement. Për shembull, ne shpresojmë të nënshkruajmë marrëveshjen roaming, që do të sjellë vendet e Ballkanit në fushën tonë të komunikimit, që do të thotë se evropianët që vizitojnë Ballkanin apo ballkanasit që vizitojnë Evropën do të përdorin telefonet e tyre kur janë në roaming me të njëjtat çmime. At exactly the same prices in Europe. Një nga vendet kandidate, Serbia, nuk po ndjek linjën e Bashkimit Evropian sa i takon sanksioneve ndaj Rusisë. A munden ata të mbajnë statusin e kandidatit dhe të zgjedhin të mos vendosin sanksione? I don't think that they have an opt-out on sanctions. Nuk mendoj se ata kanë mundësi zgjedhjeje për sanksionet. Ajo që ne shohim është se Serbia ndodhet në një situatë të veçantë krahasuar me vendet e tjera të Ballkanit. Mos harroni se ajo duhet ta mbyll dialogun Beograd-Prishtinë, duke arritur një marrëveshje për një bashkëekzistencë paqësore. Still have to finish a dialogue in the Belgrade-Pristina dialogue to get to an agreement on the modalities of the coexistence. And this is why the vulnerability... Kjo është arsyeja përse Serbia është shumë e cënueshme kur vjen puna tek ekspozimi ndaj Rusisë. Nuk duhet të harrojmë se Serbia është aleati ynë dhe duhet ta trajtojmë atë si të tillë.
Serbia ka votuar me ne në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s për dënimin e luftës ruse në Ukrainë. Throughout the UN General Assembly votes condemning Russia for all the acts carried out in Ukraine. To me, this is very strong. Për mua, ky është një mesazh politik shumë i fuqishëm. Natyrisht duhet të shohim një përshtatje graduale dhe progresive të linjave, por jam besim plot se kjo do të ndodhë. But I'm very hopeful that this will also come. Megjithatë, së pari duhet të shohim se si mund t'i garantojmë siguri dhe stabilitet afatgjatë Serbisë. Ju përmendët dialogun Beograd-Prishtinë për normalizimin e marrëdhënieve. Si mund të përfundojë ky proces? I think we all know what could be the end of this. The end of this would be recognition of Kosovo as an independent. Mendoj se të gjithë e dim se cili është fundi i tij. Ai duhet të jetë njohja e Kosovës si një shtet i pavarur nga Serbia, por që kjo të ndodh, rruga është ende e gjatë. Gjithashtu që kjo të ndodh, mendoj se duhet një marrëveshje solide, që të ofrojë garanci të mjaftueshme për Serbinë dhe Kosovën, që të krijojë siguri dhe paqe afatgjatë për të dyja. Creates long-term peace, security for both. And then lately we have seen Dhe së fundmi kemi parë raportimet në media për të ashtuquajturën propozimi franko-gjerman për të gjetur një zgjidhje të kësaj çështje. A e keni parë ju këtë dokument dhe a mendoni se ai mund t'i çojë gjërat përpara? E kam parë. Mendoj se ky propozim mund të hedhë themelet për një marrëveshje afatgjatë, por ka edhe elemente të tjerë mbi të cilët duhet të punojmë. Së pari duhet të rivendosim besimin tek dialogu. Prandaj ishte me rëndësi të arrinim një akord për çështjen e targave. Prandaj është e rëndësishme të ecim përpara me zbatimin e marrëveshjeve të mëparshme. We can move forward on at least implementing the previous arrangements. When could the European Union leave? Kur mund të heqë vizat Bashkimi Evropian për Kosovën? We have very high hopes that still this year this is going to take place. Kemi shumë shpresa se kjo mund të ndodhë edhe brenda këtij viti. Ne e dim që puna në Këshill ka ecur përpara dhe mendoj se presidenca çeke ka gjetur një mënyrë për ta bërë këtë. We are anticipating a decision basically next month. Ne po i paraprim një vendimi që mund të merret muajin e ardhshëm. Shpresoj se nuk do të ketë surpriza të minutës së fundit dhe të mund të ofrojmë këtë lehtësi për Kosovën, i vetmi vend ose entitet në rajon që nuk gëzon këtë liri. In the region who does not enjoy this yet. Let's talk a little bit about Bosnia and Herzegovina. Le të flasim pak për Bosnjë-Hercegovinën. Separatizmi përbën një rrezik real. Ju sapo u takuat me Milorad Dodik, lideri serbëve të Bosnjës. A mendoni se ai është një partner i besueshëm për t'i ofruar Bosnjës perspektivë europiane? Well, yes, of course politics is always about personalities as well, but not only. Sigurisht, politika është edhe çështje personalitetesh, por jo vetëm. Vizita ime ishte një surprizë edhe për mua, pasi pash rezultatet të qarta të zgjedhjeve, me mazhoranca të qarta si në nivel federal, ashtu edhe në Republikën Serbe. Result of the elections with clear majorities both in the federation but also at state level and also in the Republika Srpska. And with our proposal on Dhe me propozimin tonë në tryezën për Këshillin, për t'i dhënë Bosnja e Hercegovinës statusin e vendit kandidat, gjërat kanë nisur të ndryshojnë dhe aktualisht duket se pavarësisht se këtë do të na e thonë autoritetet bosnjake, mund të presim më shumë brenda vitit. We can expect even more coming until the end of the year. And if all goes well, dhe nëse gjërat shkojnë mirë, ne do të shohim nisjen e shpejtë nga puna të institucioneve të reja. Mendoj se ky është një lajm i mirë dhe në këtë aspekt duhet të njohim edhe kontributin e presidentit të Republikës Serbe. Also the contribution of the president of the Republika Srpska. NGOs regularly warn about OIQ-t rregullisht paralajmërojnë për një regres demokratik në Serbi. Si e shihni sundimin e ligjit atje? I think that we have managed to change fundamentally. Mendoj se ne kemi arritur të ndryshojmë rrënjësisht jo vetëm perceptimin, por edhe qasjen e qeverisë serbe ndaj sundimit të ligjit. Dhe reformat e mëdha të Beogradit kanë dhënë rezultat.
like this referendum on the court system, a major amendment of the constitution. I tillë ishte referendumi për sistemin gjyqësor, amendamenti i madh kushtetues në lidhje me gjyqësorin, apo programi për lirinë e medias. Por natyrisht puna duhet të vazhdojë. By now I think it is clear also for the Serbian authorities that overall progress. Aktualisht mendoj se autoritetet serbe e kanë të qartë se progresi në negociatat e antarësimit, bazuar në metodologjinë e re, është i varur nga progresi në fushën e sundimit të ligjit. Ndaj mendoj gjithashtu se oferta jonë është e qartë, ne jemi gati të ecim më shpejt. Por për ta bërë këtë, duhet që edhe vendet kandidate të ecin më shpejt. Ndaj, nëse Serbia bën progres në fushën e sundimit të ligjit, edhe ne do të përshpejtojmë negociatat e antarësimit. Kur flasim për demokracinë dhe sundimin e ligjit në Ballkanin Perëndimor, ju keni qenë subjekti kritikave nga ligjvënësit e Parlamentit Evropian. Ata thonë se ju po përpiqeni të zhvlerësoni shqetësimet e tyre për sundimin e ligjit në disa vende, përfshirë Serbinë. Cila është përgjigjja juaj ndaj këtyre akuzave? First of all, it was my proposal that has put front and center. Së pari, ishte propozimi im që vuri në fokus çështjen e sundimit të ligjit. Metodologjia e re ishte propozuar të miratohej në Këshill në fillim të shkurtit të 2020-s. So basically in the couple of first quarter of a year in the lifetime of this commission. Ndaj në thelb, në tremujorin e parë të një viti të këtij Komisioni Evropian, kjo do të thotë, siç e kam shprehur në rastin e Serbisë, se bëhet fjalë për një tjetër etapë në progresin tërësor të negociatave të antarësimit. Ndaj të më akuzosh mua për zhvlerësimin e rëndësisë së sundimit të ligjit, duket më shumë një lojë politike se një kritikë reale dhe e bazuar. Sounds more like a political game than a real and founded criticism. So you see yourself as a new... Do me thënë ju e shihni veten si një lojtar neutral në procesin e zgjerimit. Why shouldn't I? Përse të mos e shoh veten si të tillë? Ndryshe nuk do ta bëja këtë punë. Okay, let's talk about North Macedonia, because North Macedonia could be also... Dakor, le të flasim për Maqedoninë e Veriut, e cila përbën shembullin më të mirë se si procesi i zgjerimit u bllokua për vite me radhë. Ata pritën për 17 vjet për negociatat, të cilat tani janë gati të nisin, por janë të bllokuara nga Bullgaria. Cilat janë shanset që këto lloj kontestesh nacionaliste mes fqinjve në Ballkanin Perëndimor të tejkalohen? Nationalistic debates with the neighbors could be overcome in the Western Balkans. Çfarë doni të thoni me debat nacionalist? So basically, you know why the Bulgarians are... Në thelb është motivi pse bullgarët po bllokojnë negociatat. Ata kërkojnë që të pranohet gjuha bullgare si një gjuhë minoritetesh dhe të njihet minoriteti bullgar si një aset kombëtar. Bulgarian minority as a nation building asset. Well, I think it is more complex than that. First of all, Mendoj se është më komplekse se aq. Së pari është e qartë se mes kritereve të Kopenhagenit është edhe kriteri politik, nevoja për të respektuar të drejtat e njerëzve që u përkasin të gjitha minoriteteve. Në rastin e Maqedonisë së Veriut dhe Bullgarisë, kjo çështje ka qenë aty për një farë kohe. This issue has been there for quite a while. The other political criteria... Kriter tjetër politik në bazë të kornizës së Kopenhagenit është të ketë marrëdhënie të mira fqinjësore. Kjo ka qenë gjithmonë një kriter, pa harruar se çdo zgjerim kërkon një mbështetje unanime të gjithë shteteve anëtare, pasi kjo nuk është çështje e politikës së jashtme, nuk është thjesht një çështje për marrëdhënie të mira apo për bashkëpunim, është shumë më tepër se aq, është më e thellë. Of good relations or development cooperation. This is much more than that. This is more fundamental. This is about welcoming new members into our own structures. This is about... Ajo ka të bëjë me pranimin e antarëve të rinj në strukturat tona. Kjo ka të bëjë edhe me politikat e brendshme të Bashkimit Evropian, dhe kjo është arsyeja pse këto çështje duhet të merren seriozisht. Jam shumë i lumtur që së bashku me presidencën franceze ne kemi qenë në gjendje të vendosim në tryezë një model pune politik dhe ligjor, përmes të cilit ne, dhe tani edhe dy vendet, do të mund të menaxhojmë këtë çështje dhe të tejkalojmë të gjitha vështirësitë. Nuk ka nevojë ta them unë se në Ballkan këto lloj çështjesh janë gjithmonë aktuale. Needless to say, on the Balkans, these sort of issues
are always recurrent. Do you think the Western Balkans A mendoni se procesi I zgjerimit me Ballkanin Perëndimor mund të ndodhë në kornizën aktuale ligjore të Bashkimit Evropian? Ju përmendët unanimitetin për shembull dhe Parlamenti Evropian po e sfidon këtë. The European Parliament has always very good advice on how the Council should work. Parlamenti Evropian si gjithmonë bën sugjerimet e duhura se si duhet të funksionojë Këshilli, ndaj do t'i lija Këshillit të vendoste se në bazë të cilave rregullave dhe kushteve do të punonte. Personalisht nuk do t'i jepja rekomandime Këshillit se si të punojë. Nuk më duket realiste që për çështje madhore si zgjerimi, që kërkon edhe ratifikimin e amendamenteve të traktateve themeluese, shtetet anëtare të heqin dorë nga e drejta e unanimitetit. Would give up their right to unanimity. Presidenti Macron propozoi të ashtu quajturën komunitet politik që po bëhet realitet, dhe shumë zyrtarë thonë se këto vende nuk duhet të marrin antarësim të plot në Bashkimin Evropian, por diçka tjetër si një partneritet të veçantë. Si e shihni këtë? A ju duket një skenar realist? What you are claiming President Macron has said. Nuk mbaj mend që presidenti Macron të ketë thënë diçka të tillë. Ajo që mbaj mend është se kur ky propozim u bë edhe shumë e qartë se ai nuk synon të zëvendësojë antarësimin. Nuk është kështu. To my mind, and we have seen with the first meeting already, Për mendimin tim, sikurse është konfirmuar në takimet e zhvilluara, është me rëndësi të mbajmë fqinjët tanë afër. Nëse fqinjët tanë nuk janë aleatë të ngushtë, atëherë si mund të bëhet Evropa një lojtar global? then how can Europe be a global player? and how should this region Dhe si mund të ruajë ky rajon mbështetjen e popullit të tij për perspektivën europiane? Ju pyet sepse në disa vende të Ballkanit Perëndimor kemi parë një rritje të skepticizmit, pasi qytetarët mendojnë se BE-ja është shumë larg. Well, I would argue with this, but I do accept. Më duhet ta kundërshtoj këtë, por e pranoj edhe thelbin e pyetjes tuaj. Thelbi, me sa kuptoj unë, është se ata nuk po shohin se si dhe se kur kjo do të ndodhë. Dhe ky është një gabim I madh politik që është bërë nga Komisioni I kaluar, sepse të mos harrojmë, Komisioni I kaluar nisi nga puna duke I thënë jo zgjerimit, pra në thelb, Evropa I ktheu shpinën Ballkanit Perëndimor. By the previous commission. Because don't forget, the previous commission started out by saying no enlargement. So basically Europe has turned its back on the Western Balkans and its neighborhood. Ndaj nuk është çudi që kjo të ketë pasur një impakt që atëherë, nuk është çudi që njerëzit sot e mbajnë mend, por nëse shihni punën e komisionit aktual, ajo që do të gjeni është se së pari, ne kemi bërë gjithçka për ta nxjerrë procesin e zgjerimit nga hendeku ku e kishte lënë komisioni I mëparshëm. First of all, to drag enlargement out of the ditch, which the previous commission has left it in. Second, Së dyti, për ta kthyer atë në agjendën politike, dhe së treti, të fokusohemi jo vetëm në burokracitë e Brukselit, si për shembull sa kapitu janë, cilat vende janë kandidate, cilat jo, por të flasim për çështjen reale. Dhe çështja reale është integrimi në terren, pra se kur këto vende do të mund të arrijnë nivelin social dhe ekonomik të Evropës, kur popujt e këtyre vendeve do të kenë akses të njëjtë në tregjet evropiane, dhe kur do të mundemi ne të kemi të njëjtin akses në këtë rajon. these countries catch up in terms of social and economic development with Europe? When can the people of these countries enjoy the same level of access to European markets? And when can we enjoy the same level of access to this region? This is why Kjo është arsyeja pse ne jemi shkëputur pjesërisht edhe nga metodologjia e re që ka rikthyer besueshmërinë e të gjithë politikës së zgjerimit. Ne kemi vendosur në tryezë një plan të fortë ekonomik dhe investimesh për Ballkanin Perëndimor me vlerë 30 miliardë euro, që është 1/3 e GDP-së së të gjithë rajonit. Dhe përmes këtij plani ne po zgjidhim problemet kryesore që janë nevoja për akse të reja tregtare, ndaj na duhen autostrada dhe hekurudha, na duhet një sistem I ri energjetik, na duhet energji e rinovueshme dhe burim alternativ gazi dhe elektriciteti, na duhet një sistem I ri arsimor ku njerëzit të marrin njohuritë e duhura për të pasur akses në vendet e punës dhe përmes gjithë kësaj, ne duhet të mund të përshpejtojmë rritjen ekonomike dhe krijimin e vendeve të punës. education systems so that the people get the right skills with which they can get into jobs. And through all this, we should be able to accelerate the creation of growth and jobs. And another very important element is that we are also promoting Gjithashtu një element tjetër I rëndësishëm është se ne po promovojmë bashkëpunimin rajonal brenda vetë rajonit
në mënyrë që kur këto vende të antarësohen, të ofrojnë të njëjtin trajtim që do të ofrojmë ne brenda Bashkimit Evropian. Gjithashtu, vetëm përmes bashkëpunimit rajonal, një tjetër 1/3 e GDP-s mund të krijohet. Another third of the GDP could be additionally created. So we have a plan. Ndaj, ne kemi një plan që tani ka nisur të jap rezultate. Do të shihni roamingun, do të shihni autostradat dhe hekurudhat të marrin formë, do të shihni projektet energjetike të marrin jetë kur Evropa të udhëheq. Where Europe is going to be in the lead. According to your Sipas vlerësimit tuaj, cili do të jetë vendi i radhës që do të bashkohet me Bashkimin Evropian dhe kur? I'm not dealing with predictions like this. Preferoj të mos bëj parashikime të tilla. Shpresoj vetëm që të kemi të paktën një vend që të përfundojë negociatat e antarësimit brenda mandatit tim. By the end of my mandate. Komisioner Oliver Varhelyi, shumë faleminderit për intervistën. Thank you very much. Faleminderit juve.